Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Ju kujtojmë se ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio. Fillojmë me lajmet. Washingtoni po përgatitet për një protestë masive sot, një vazhdim i demonstratave prej disa ditësh në këtë qytet dhe në Shtetet e Bashkuara pas vdekjes së një afrikano-amerikani ndërsa ndodhej në arrest nga policia. Shefi i Departamentit Policisë së Distriktit Kolumbias, Peter Newsham, u tha gazetarëve se autoritetet presin që mira protestues të mbrinë në Washington për protestën që mund të jetë një nga më të mëdha të zhvilluara në qytet si shtaj. Kryetarja e Bashkisë së Washingtonit, Muriel Bowser, i dërgoi një letër presidentit Donald Trump të njëjtën duke i kërkuar që të tërhiqte prezencën e jashtëzakonshme të oficerëve federal, të organeve ligjzbatuese dhe praninë ushtarake nga Washingtoni. Administrata Trump ka dislokuar personel ushtarak federal dhe gardën kombëtare për të përgjigjur protestave në qytet, duke shkaktuar kritika të mëdha nga zyrtarët e qytetit dhe aktivistë se veprimet e tyre po përshkallëzojnë tensionet. Protestat në Washington janë zhvilluar çdo ditë që nga e premtja e kaluar. Demonstratat paqësore gjatë orëve të paradites të së shtunës dhe së dielës u kthyen në të dhunshme, kryesisht në mbrëmje vonë, me plaçkitje dhe akte të tjera dhune. Kryebashkiakja Bowser njoftoi se për herë të parë këtë javë është hequr ndalim qarkullimi pasi protestat janë kthyer në paqësore. Prej Shteteve të Bashkuara në Meksik dhe Spanjë, me mira vetë kanë dalë në rrugë për të nderuar afrikano-amerikanin George Floyd. Vdekja e tij ka shkaktuar protesta në të gjithë botën dhe thirrje për t'i dhënë fund të dhunës racore. We want to pause for 8 minutes and 46 seconds. Aktivisti i të drejtave civile, reverendi Al Sharpton, i kërkoi turmës në një ceremoni përkujtimore për George Floydin të imagjinonte se si duhet të ishte ndjer ai. Në video, Floyd shfaqet në pranga me fytyrën për tokë dhe një oficer me gjuri në qafën e tij për mbi 8 minuta. As you go through these long 8 minutes, think about... Ndërsa numëroni 8 minuta, mendoni se ç'po përjetonte George, shtrirë në tokë për 8 minuta, duke u lutur për jetën e tij, sikur po bënte rrothimin e vdekjes së tij. Kjo nuk mund të vazhdojë më. Qindra të tjerë u mblodhën para kishës së Universitetit Verior Qendror të Minneapolisit, ku u mbajt shërbesa. Ishte e para mes 3 ceremonive që mbahen në 3 qytetet ku Floyd lindi, u rrit dhe vdiq. Jashtë Shteteve të Bashkuara, mbi 1000 vet u mblodhen në Barcelonë për të shfaqur solidaritetin. Njerëzit ndezën qirinj dhe mbanin parrulla. I'm hopeful that people are standing up now and they said enough is Shpresoj enough. që njerëzit të ngrihen dhe të thonë nuk vazhdohet kështu dhe të dalin në rrugë. Po të shohësh historinë, njerëzit vërtet sollën ndryshim, dolën në rrugë, protestuan, rrëzuan hudhëheqës nga pushteti. Dhe ne populli mund t'ua heqim njerëzve pushtetin që u kemi dhënë. Duhet vetëm të ngrem zërin. Edhe në qytetin e Meksikos, qindra dolën për të shprehur nderimet e tyre. Duhet t'u themi njerëzve se jeta e afrikano-amerikanëve është e vlefshme. Organizatorët lexuan emrat e afrikano-amerikanëve të tjerë që ashtu si George Floyd vdiqën pas incidenteve me policinë, ndërsa pjesëmarrësit u ulën në gjunjë në heshtje me qirinj në duar. Ish-sekretari amerikan i sigurisë kombëtare Michael Chertoff komenton në një intervistë për Zërin Amerikës situatën në Shtetet e Bashkuara. Zoti Chertoff flet rreth asaj se çka duhet bërë për të ulur tensionet si dhe shfrytëzimin e situatës aktuale nga fuqi kundërshtare si Kina dhe Rusia. Ish-sekretari i sigurisë kombëtare Michael Chertoff thotë se shkëndija e tensioneve të tanishme ishte arrestimi dhe prangosja e një personi që dyshoi se kishte kryer një krim jo të dhunshëm. They handcuffed him and then for some reason it makes no sense at all. I vendosën prangat dhe për ndonjë arsye që nuk ka fare kuptim, donin ta shtrinin në tokë. Njëri prej policëve vendosi gjurin mbi qafën e individit për 8 minuta, duke shkaktuar vdekjen e tij. Dhe sigurisht ndaj tij tashmë janë ngritur akuza për vrasjen e afrikano-amerikanit që kishte prangosur, duke shkaktuar edhe zemërim tek njerëzit. Në fakt kemi patur një numër incidentesh gjatë vitit të fundit ku duket se në veçanti afrikano-amerikanët kanë qenë viktima ose të urrëties, ose të zemërimit, ose të ndonjë emocioni tjetër të padrejtë që ka përfunduar me vdekjen. Resulting in death. Pasi përmend raste të tjera të ditëve të fundit, zoti Chertoff thotë se shumica e komuniteteve të pakicave dhe të tjerë janë thellësisht të ofenduar dhe të trazuar nga manifestime të tilla të racizmit dhe në disa raste të dhunës nga policia. That's really what
spurred the demonstration. Kjo ndezi realisht demonstratat. Do të thoja se shumica e njerëzve që po marrin pjesë në demonstrata nuk janë të dhunshëm. Ata po ushtrojnë vërtet të drejtën e tyre për fjalën e lirë dhe po protestojnë. Fatkeqësisht ekziston një numër i vogël që janë të dhunshëm, që janë provokator. Janë ose ekstremistë të djathtë ose ekstremistë të majtë dhe dëshirojnë vërtet të nxisin një konflikt të dhunshëm. Kjo ndodh her pas here. Ekziston një numër njerëzish që dëshirojnë ta shfrytëzojnë situatën për të plaçkitur. Pra janë këto dy grupime, ekstremistët dhe plaçkitësit, që po krijojnë imazhin e trazirave të dhunshme. Por në fakt shumica po protestojnë paqësisht. But in fact, most of the protesters are in fact peacefully protesting. Ish sekretari i Sigurisë Kombëtare nuk është dakord me përdorimin e ushtrisë për protestat, pasi ushtria mund të aktivizohet vetëm për raste tepër të veçanta, dhe se është vepruar kështu vetëm 1 ose 2 herë gjatë 15 viteve të fundit. Well, in the past when we've had these circumstances, we had national leaders come out. Kur ka patur rrethana të tilla në të kaluarën, udhëheqësit e vendit kanë dalë dhe kanë folur, siç foli tani ish presidenti Bush, se e kuptoi dhimbjen, jam i pikëlluar dhe i zemëruar nga ajo që i ndodhi zotit Floyd, duhet të përmirësohemi. Shpresoj që Kongresi të punojë për projekt ligje që do të trajtojnë sjelljen e gabuar të policisë. Kjo do t'u jepte demonstruesve ndjesinë se po i dëgjojnë. Give the demonstrators a sense that they're being listened to. Sidoqoftë zoti Chertoff thotë se përgjegjësia më e madhe do të jetë mbi shpatullat e udhëheqësve të komuniteteve, të cilët duhet u bëjnë thirrje njerëzve ta ngrenë zërin dhe të votojnë njerëzit e duhur për të përballur me çështje si pabarazia, urrëtia, paragjykimi dhe reagimi tepruar policor. Gjithashtu në këtë periudhë delikate për Shtetet e Bashkuara, fuqi të huaja si Rusia dhe Kina duket se po përfitojnë nga situata. Vetëm pak ditë më parë, për shembull, ministri i jashtëm kinez përsëriti fjalët e George Floydit, nuk marr dot frym. Would not at all be surprised to learn that Russia, China. Nuk befasohem kur mësoj se Rusia dhe Kina po përdorin mediat sociale për të rritur tensionet. Nëse kthehemi pas në kohë me 1-2 vite, është e qartë se rusët u përpoqën të shkaktonin zemrat mes lëvizjes Black Lives Matter dhe policisë me qëllim shkaktimin e dhunës. Black Lives Matter and police. Ish sekretari i Sigurisë Kombëtare thotë se tashmë Kina po përballet me situatën e Hong Kongut dhe se këto zhvillime në Amerikë janë si një dhuratë për të. Autoriteteve kineze, tha ai, u pëlqen së tepërmi të kapen pas në një krize dhe ta përdorin si justifikim për të goditur më tej demokracinë dhe fjalën e lirë. Megjithse bën thirrje për vigjilencë dhe aktorëve të huaj në internet që mundohen të hiqen si amerikan, zoti Chertoff paralajmëron se rreziku më i madh po vjen nga vetë shtetas amerikan që aderojnë në grupime ekstremiste. Autoritetet franceze thonë se kanë vrarë udhëheqësin e Al-Qaidës në Magrebin Islamik, Abdelamek Drogdel, në Malin Verior. Nëse konfirmohet, kjo do të përfaqësonte një fitore të madhe në luftën kundër terrorizmit në rajonin Saleh. Al-Qaida në Magrebin Islamik ose Akim është një organizatë militante islamike që synon të rrëzojë qeverinë algjeriane e të krijojë një shtet islamik. Abdelamek Drogdel dhe disa nga bashkëpunëtorët e tij besohen se janë vrarë në 3 qershor nga forcat franceze me mbështetjen e partnerëve të tyre. Në disa pojime në Twitter, ministri francez i mbrojtjes tha se operacioni u zhvillua në Malin e Veriut, pranë kufirit algjerian, ku grupet ekstremiste janë aktive. Akim nuk e ka konfirmuar ende vdekjen e Drogdel. Komanda Amerikane e Afrikës konfirmoi se kishte dhënë ndihmë në ngjyrmimin e Drogdel me informacione zbulimi dhe mbështetje sipas kolonelit Chris Carnes. Ky mision është një fitore kolektive, shtoi zyrtari amerikan. Kombet e Bashkuara thonë se Drogdel ishte një ekspert i pajisjeve eksplozive duke vrarë me qindra civil në sulme në vende publike. Tre ditë pas marrjes mandatit, qeveria e re e Kosovës hoqi masat e reciprocitetit ndaj Serbisë vendosura nga ish-qeveria Albin Kurtit. Në këtë vendim, qeveria i hapi rrugën rifillimit bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë të pezulluara që nga nëntori i vitit 2018. Heqja e masave të reciprocitetit ngjalli reagime në Kosovë. Ndjekim për më shumë korespondentin ton Leonat Sheu. Qeveria e Kosovës vendosi sot shfuqizimin e vendimeve të ish-qeverisë Albin Kurtit për masat e reciprocitetit ndaj Serbisë, duke hapur kësaj rrugën për rifillimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë të pezulluara që nga nëntori i vitit 2018. Kryeministri i Kosovës Avdullah Oti cilësoi votimin e sotëm si një veprim të bashkëndruar me partnerët ndërkombëtar, ndërsa bëri thirrje që palë serbe të veprojnë një lloj duke hequr pengesat e saj. Dhe ne tash presim që të ndëgjojmë, të marrim konfirmim të njëjtë edhe nga pala tjetër. Dhe nëse dialogu nuk prodhon rezultatet e pritura, ne i ruajmë të drejtën tonë si shtet sovran
dhe të mbështetur edhe nga partnerët tanë ndërkombëtar që të vendosim të gjitha masat që i lejohen një shteti sovran. Kryeministri Hoti tha se nga sot janë tërhequr të gjitha pengesat për një kohë të arsyeshme për t'u dhënë mundësi bisedimeve. Kemi një dakordim me miqtë tanë ndërkombëtar që presioni i tyre do të jetë edhe karshi i Serbisë, që ata të heqin pengesat për dialog dhe pasi të heqin ato pengesa për dialog, ne do të ulemi në tavolinën e bisedimeve. Nga sot ne kemi hequr të gjitha pengesat për një kohë të arsyeshme i kemi dhënë shans dialogut. Në nëntor të vitit 2018, qeveria e ish-kryeministrit Ramosh Haradinaj vendosi tarifa prej 100% ndaj madrave serbe në shenjë kundërvënien ndaj qasjes së Beogradit ndaj shtetësisë së Kosovës. Procesi i bisedimeve u pezullua me që Beogradi kurszoi kthimin në tryezën e bisedimeve me heqjen e tarifave. Qeveria e Kosovës i rezistoi tryezisë ndërkombëtare për heqjen e tyre. Më 31 mars të këtij viti, ish-kryeministri Albin Kurti vendosi heqjen e tarifave dhe zëvendësimin e tyre me masat e reciprocitetit ndaj Serbisë, një vendim që u kundërshtua nga Shtetet e Bashkuara që kërkonin heqjen e tërësishme të pengesave për rifillimin e bisedimeve. Vendimi i qeverisë u mirëprit nga presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, i cili tha se tashmë trysnia ndërkombëtare duhet të drejtohet nga Serbia për të rifilluar sa më shpejt bisedimet dhe të arrihet një marrëveshje për njohje të ndërsjellë. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, tha ndërkaq se heqja e shpejtë e pengesave për rifillimin e bisedimeve të lehtësuara nga Bashkimi Evropian dëshmon përkushtimin të qartë të Kosovës për të kthyer në tryezën e bisedimeve pavonesë shkruajaj në rrjetet sociale. Edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić mirëpriti vendimin e qeverisë së Kosovës për heqjen e masave të reciprocitetit. Por vendimi u kundërshtua nga ish-kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili e quajti qeverinë të palishme dhe në shërbim të Serbisë. Në një postim në llogarinë e tij në Facebook, zoti Kurti shkroi se edhe të shtunën punojnë e mbajnë mbledhje vetëm që ta heqin reciprocitetin ndaj Serbisë. Kosova ka pa numër probleme sociale dhe ekonomike, por ato nuk mund të kenë prioritet krahasuar me kërkesat e Serbisë. Kjo pra është qeveria e palishme e Kosovës, shkroi ai. Edhe kryetaria e Parlamentit të Kosovës, Vjosa Osmani, kundërshtoi heqjen e masave. Në një postim në llogarinë e saj në Facebook shkroi se ta quash reciprocitetin pengesë do të thotë që barazinë e konsideron pengesë. Do të thotë që nuk e do vendin tënd të trajtuar të barabartë me të tjerët, shkroi mes tjerash zonja Osmani, duke nënvizuar se heqja dorë nga e drejta për trajtim të barabartë do të thotë të heqësh dorë nga e drejta për të trajtuar sovran si Republikë e Kosovës. Heqja e masave ndaj Serbisë për t'i dhënë mundësi së arritjes së një marrëveshje është kërkuar vazhdimisht nga diplomacia perëndimore. Mospajtimet rreth këtyre masave quan në rrëzimin e dy qeverive të Kosovës në më pak se një vit. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Ndërsa Europa dhe Shtetet e Bashkuara por i hapen mapat kujdesshëm pas masave shtrënguese të izolimit në përgjigje të koronavirusit, ekspertët thonë se pasojat emocionale dhe psikologjike të krizës do të ndihen për një kohë të gjatë. Kombet e Bashkuara u kanë rënë këmbanave të alarmit mbi mundësinë e rritjes rasteve të vetvrasjeve dhe abuzimit me drogën dhe alkoolin, duke u bërë thirrje vendeve të investojnë për shëndetin mendor. Kolegja Keida Kostreci bisedoi me psikologën e Arta Norwood dhe neuropsikiatrin Bashkim Kadriu. Që nga frika për shëndetin ton dhe të dashurve tan, tek pasiguria për të ardhmen, pyetjet ende pa përgjigje dhe tek ndryshimet dramatike në mënyrën e jetesës, kriza e koronavirusit ka sjell ankth dhe stres të jashtëzakonshëm. Doktore e Arta Norwood është psikologe me praktik në New Jersey dhe Virginia. Kur mendojmë për ngjarjet që shpesh janë zanafilla e eksperiencave të stresit, depresionit apo stresit post-traumatik. Këto janë ngjarje që janë të pazakonta, janë shqetësuese, të frikshme dhe janë ngjarje në të cilat ne ndihemi të pafuqishëm dhe nuk kemi rrugdalje. Çdo krizë e madhe globale, qoftë kriza e vitit 2008 ose krizat e mëhershme të pandemitë e mëhershme, kanë ndikojnë që, domethënë, numri edhe frekuenca edhe smundshmëria e sëmundjeve neuropsikiatrike të rritet proporcionalisht me krizën globale që ekziston. Doktor Bashkim Kadriu është neuropsikiatër dhe hulumtues shkencor në Institutin Kombëtar të Shëndetit Mendor në Bethesda të Marylandit. Ai thotë se grupe që përpara pandemisë kanë qenë në një pozitë të brisht psikologjikisht apo fizikisht janë më të rrezikuar nga sëmundjet mendore.
përfshirë ata që kanë prirje për abuzim me alkool dhe substanca të tjera. Një pjesë e madhe njerëzve tentojnë të gjejnë mekanizma kompensator që të kalojnë këtë gjendje të rënduar psikologjike, edhe shpeshherë këta mekanizma kompensator mund të jenë mekanizma keq adaptues. Shkencëtarët thonë se ndikimet në shëndetin mendor të COVID-19 mund të zgjasin edhe pasi të ketë mbaruar pandemia, jo vetëm për ata që kanë qenë të sëmurë, por edhe për publikun e gjerë. Që sa më i pafuqishëm të ndjehet një person i ballafaquar, i përballur me këto kushte, aq më të rënda dhe më jetë gjata do jenë pasojat që do të kenë muaj dhe vite më pas. Doktore Norwood shton se njerëzit po privohen nga kënaqësitë e vogla të jetës dhe nga rritet e traditat e rëndësishme si lindjet, martesat, vdekjet. Dhe mbi të gjitha është pasiguria për kthimin në ritmin normal të jetës. Punojësit e shëndetësisë janë më të ekspozuar se grupet e tjera dhe stresi i tyre është i shumëfisht. Doktor Kadriu thotë se ai dhe kolegët e tij të institutit po bëjnë një studim pikërisht për pasojat të ky grup. Dikon deri 15% të këtyre njerëzve shfaqin simptoma të rënda të depresionit, të ankthit ose çrregullimit me gjumë, e diku rreth 50-60% të këtyre njerëzve shfaqin simptoma mesatare të lehta të ankthit të depresionit. Pas studimeve, 50% e pacientëve të shtruar në njësitë e kujdesit intensiv vuajnë nga stresi post-traumatik. Me pacientët e koronavirusit, pasojat janë edhe më të rënda. Është ndërprerja e lidhjeve shoqërore dhe izolimi që ndodh pas daljes nga spitali. Është mungesa e stabilitetit apo pasiguria ekonomike. Doktore Norwood thotë se për ata që kanë vuajtur që më parë nga sëmundjet mendore, do të jetë edhe më e vështirë. Këtë situatë dhe familjarët që nganjëherë që shpesh janë burim mbështetje, tani dhe familjarët janë duke përjetuar depresion dhe stres për veten e tyre. Në 20 vitet e fundit, numri i vetvrasjeve në Amerikë është rritur me rreth 30%. Trajtimi adekuat, trajtimi me kohë, por edhe njëkohësisht bisedat cilat ne si individ zhvillojmë me njëri tjetrin mund ndikojnë jo vetëm në përmirësimin e gjendjes emocionale këtyre njerëzve, por edhe ndryshimin e kahjes së vetvrasjeve. Sëmundjet mendore kanë dhe një kosto të lartë ekonomike. Doktor Kadriu thotë se simptomat që njerëzit ndjejnë në këto momente nuk janë shumë të ndryshme nga ato që kanë përjetuar njerëz në shoqëri me konflikte dhe trazira sociale si Kosova dhe Shqipëria. Për ne në Kosovë vetizolimi nga gjatë për 7-8 ditë gjatë bombardimeve të NATO-s është jashtëzakonisht i freskët. Edhe ky izolim, ky karantinim të një pjesë e madhe njerëzve kanë gjallur parafërsisht një ndjenjë të njëjtë. Si psikologja Norwood edhe neuropsikiatri Kadriu përmendin disa shenja të cilat duhet i ndjekim vetë për të dalluar nëse ndjejmë ankth apo depresion, si çrregullimet e gjumit, ankthi i tepruar në krahasim me rrethanat, humbja e energjisë dhe motivimit dhe mbi të gjitha, humbja e shpresës. Është shumë e rëndësishme që njeriu t'ja vënë një qëllim vetvetes. Domethënë të krijojë një farë larmie në jetën e tij. Por mbi të gjitha e rëndësishme është që të jemi të duruar dhe tolerant me veten. Mendja dhe trupi ka nevojë të çlodhet dhe të rekuperohet sepse thjesht menaxhimi të rejave dhe shqetësimi i situatës është një punë më vete. Për Zërin e Amerikës, Keita Kostreci, Washington. Ndërsa të krishterët liberal e kritikuan presidentin Donald Trump se bëri një fotografi me Biblën në dorë përpara një kishe pranë shtëpisë së bardhë, shumë të krishterë konservatorë që përbëjnë dhe bërthamën elektorale të tij e vlerësuan këtë dalje si një fitore kundër shkeljes ligjit. Materiali na sjell më shumë detaje rreth asaj nëse presidenti mund të shpresojë ende tek votat e tyre në zgjedhjet e nëntorit. Ishte njëjtë vetëm pak hapa larg shtëpisë së bardhë për tek kisha St. John's. Por imazhet e presidentit Trump që kalon pranë murit me mbishkrime për të pozuar për një foto me Biblën janë ikonike. Vajta atje sepse dikush sugjeroi se ishte ide e mirë.
Edhe unë mendova se ishte ide mirë. Nuk e di nëse kishte njerëz për qak apo jo. Vizita e presidentit Trump dhe përdorimi i forcës nga policia për të shpërndarë demonstruesit paqësor jashtë zonës u dënua me shpejtësi nga peshkopja episkopale e Washingtonit. Ishte abuzim i mjeteve shpirtërore dhe simboleve të traditës sonë dhe hapësirës tonë të shenjtë. Para vizitës së presidentit Trump, një zjarr i vogël ishte vënë bodrumit e kishës së Njam duke shkaktuar dëme të vogla. Evangelistët, bërthama elektorale e presidentit Trump, e mbështeten veprimin e tij. Presidenti kishte të gjitha të drejtat të qëndronte para asaj kishe në shenjë solidariteti, jo vetëm ato shtëpi adhurimi, por me të gjitha shtëpitë e adhurimit në mbar vendin, duke ripërtritur vendosmërinë e tij për të mbrojtur kishat nga ata që do të përpiqeshin të shkatërronin ato. Jo të gjithë evangelistët mbështesin qasjen e presidentit për rendin dhe ligjin. Mbështetësi i presidentit, evangelisti i njohur Pat Robertson, përmes një ndalje të rrallë e qortoi veprimin duke thënë se momenti kërkon thirrje për dëmshuri dhe jo kërcënime për forcë ushtarake. Sipas një ankete nga Instituti Publik për Kërkime Fetare, mbështetja për presidentin Trump mes evangelistëve të bardhë kishte rënë në 62% në fund të majit, krahasuar me 80% që ishte në mars. Por edhe mes pandemisë dhe trazirave sociale, vlerësimi i përgjithshëm për presidentin Trump ka rënë vetëm pak. Ai gëzon një nivel të lartë mbështetje mes republikanëve, me përjashtim të dy grupeve, të moshuarve të shqetësuar nga ndikimi i pandemisë te kjo grup mosh dhe grave në zonat jashtë qyteteve. Veçanërisht gratë që jetojnë në periferi ka gjasa të ndryshojnë mendje nga reagimi ndaj disa trazirave sociale, por bërthama mbështetjes së tij, njerëzit që tashmë mbështesin fuqishëm të krishterët evangelist, burrat në zonat rurale, ata nuk do të ndryshojnë qëndrim. Në vitin 2016, 81% e evangelistëve të bardhë votuan për zotin Trump. Nga ardhja në pushtet, presidenti ka siguruar një lidhje të fuqishme me këtë grup duke përqafuar përparësitë e tyre politike. Foshnjët e palindura kur nuk kanë patur një mbrojtës më të fortë në shtëpinë e bardhë. Presidenti duket se do të llogarisë mbështetjen e tyre përsëri në zgjedhjet e nëntorit. Ai është për lirinë e besimit, pro jetës, pro rrymës konstitucionaliste, kur flitet për emërimet në gjykata dhe pro Izraelit. Mendoj se vota për të do të jetë më larg se ishte në vitin 2016. Megjithatë, në këtë kohë pandemie, shumë gjëra mund të ndodhen në këto 5 muaj para zgjedhjeve. Sipas Pew Research, 77% atyre që identifikohen ose anohen nga Partia Republikane thonë se presidenti po bën një punë të shkëlqyer ose të mirë në trajtimin e pandemisë, krahasuar me marsin kur mbështetja ishte 83%. Gjithashtu këtë javë, ndërsa vazhduan protestat mbi vdekjen e një afrikano-amerikane në duart e policisë, presidenti Trump dhe zonja e parë vizituan faltoren kombëtare Shën John Paul II. Shtëpia e bardhë e quajti vizitën moment kujtese, pa ofruar detaje të tjera se për çfarë bëhej fjalë. Refugjatët sirianë në Turqi po vuajnë pasojat e masave kufizuese për pandeminë që i ka lënë shumicën e tyre pa punë. Shumë familje refugjatësh thonë se në Siri ata u mbyllën shtëpitë e tyre nga frika e bombave dhe plumbave, ndërsa tashmë janë mbyllur nga frika e virusit, mungesa e strehimit dhe uria. Kjo vajzë e vogël po çan për ushqim. Gjethet për përgatitjen e këtij ushqimi u mblodhën nga një pemë në një park të qytetit. Qiraja këtu është e lirë për Stambollin, vetëm $30 në muaj, por për këtë familje ajo është e lartë. Qiradhënësi na kërcënoi se do të na dëbonte nëse nuk paguajmë qiran. Ai na tha, ju nuk do të jetoni këtu. Ismahan dhe familja e saj normalisht ushqesin ind pëlhure shoferëve pranë semaforëve, por që nga fillimi i pandemisë ky lloj punës nuk lejohet. Shumica e refugjatëve sirianë në Turqi punojnë në sektorin informal të ekonomisë dhe tani janë pa të ardhura. Shumë prej tyre nuk kanë më mundësi të paguajnë qiran. Një numër organizatash humanitare ofrojnë ndihmë ushqimore, paratë dhe furnizime, por ato nuk janë të mjaftueshme. Prindërit thonë se kanë frikë se fëmijët e tyre do të vuajnë nga uria nëse pandemia vazhdon. Është e njëjta frikë. Në Siri ishim të mbyllur në shtëpi nga frika e vdekjes nga bombat. Tani kemi frikë të dalim jashtë nga frika se do të infektohemi me koronavirusin. Turqia ka pranuar të paktën 3.5 milion refugjat, më shumë se çdo vend tjetër në botë, por pakënaqësia për këtë është e thellë dhe qeveria i ka inkurajuar ata të largohen nga vendi.
Refugjatët thonë se ndërsa Turqia vazhdon të varfërohet për shkak të pandemisë, vendasit do të bëhen marrëmiqësor ndaj tyre. Kishte racizëm para koronavirusit, ata gjithmonë thonë, ktheu në vendin tënd, ata mendojnë se po a marrim ushqimin nga goja, por kjo nuk është e vërtet, ne po punojmë për të ushqyer familjet tona. Mohamadi tani është pa punë dhe thotë se nuk mund të fle më nga shqetësimi. Me gjithë vuajtjet nga lufta dhe shpërnguljet e shumta, ai thotë se gjëja më e vështirë për të është t'i thuash jo fëmijës së uritur që kërkon ushqim. Kur edhe vendet e pasura e kanë të vështirë të kontrollojnë përhapjen e COVID-19, çfarë ndodh me vendet në zhvillim, atje ku energjia elektrike dhe uji i pastër mungon vazhdimisht? Këto vende ka nevojë për respirator, oksigjen mjekësor, maska e pajisje të tjera për t'i dhënë ndihmë të kalojnë këtë situatë krize të shkaktuar nga pandemia. Në San Paulo, numri të vdekurve nga COVID-19 është aq i lartë sa që zyrtarët thonë se është e vështirë për t'i varrosur të vdekurit. Spitalet e mbingarkuara të kujdesit shëndetësor në pjesën më të madhe të Amerikës Latine luftojnë të kujdesen për të sëmurët me burime shumë të pakta se sa në Evropë apo Shtetet e Bashkuara. Në Afrikën e Jugut, njerëzit mbajnë radhë për t'u testuar. Çdo vend në Afrikë ka regjistruar raste të koronavirusit. I'm John Kelly, the founder and CEO of Atomo Diagnostics. Atomo Diagnostics bën teste të HIV-it. Tani po përgatitet prodhoj edhe testet të gjakut për COVID-19. Respiratorët janë shumë të nevojshëm në vendet në zhvillim. Respiratorët e lëvizshëm që operojnë me bateri si ky janë kritik. Gradient Health Systems i bën këta respirator për vendet afrikane dhe ofron trajnim dhe mbështetje teknike. Pra nëse prishet ose ka ndonjë problem, ka njerëz që janë në gjendje ta rregullojnë atë. Edhe pasi të ketë mbaruar pandemia, respiratorët e kompanisë do të mbeten aty. Ne e shohim këtë si një qasje afatgjatë, jo vetëm si një përgjigje ndaj COVID-19, por si një shembull i ndërtimit të gatishmërisë për të papriturën e ardhshme që mund të vijë. Në Indi, vajzat nuk mund të ndjekin shkollën rregullisht dhe gratë kanë të vështirë të mbajnë punën e tyre nëse nuk kanë garzat për ciklin e mensuracioneve. Social Design gjeti zgjidhjen për to. Tani kompania po modifikon makinerit për të bërë edhe maska për fytyrën, me një grant nga një fond kanadez që mbështet inovatorët në vendet me të ardhurat të ulta dhe të mesme. Ajo që ne po bëjmë tani është thjesht për shpejtim, duke i kushtuar më shumë vëmendje, më shumë fonde dhe më shumë mbështetje, risive që kemi financuar më parë. Financimi sigurohet pjesërisht nga një numër investitorësh, përfshi qeverinë kanadeze. Ne kemi investuar tashmë në disa risi të ndryshme për të rritur qasjen e oksigjenit mjekësor në pjesë të botës, ku nuk është aq e zakonshme sa në vendet e zhvilluara. Ky është saktësisht lloji i trajtimit të vijës së parë që është i nevojshëm për COVID. Qëllimi është sigurisht dhënia e ndihmës gjatë pandemisë, por kur të ketë përfunduar ajo, këto vende do të jenë më mirë se sa më parë, duke ofruar kujdes të besueshëm mjekësor në të ardhmen. Këtu e kemi përfunduar ditarin për sonte, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Mirupafshim.